Breshëri armësh me viktima më brëmë vonë të rëndisin kërë e qytetin. Dytë janë vrarë dhe dytë tjerë janë plagosur diku pranë laprakës në hyre të tiranës. Tre të rinë, Elton Daliu, Ilir Hoxha dhe Shpendelezi pas një grindje banale të qasit me njëri tjetrin pranë lavaj, i lavajji, kanë drejtuar njëri tjetrit armët që mbanin paleje me vete. Si paso e breshërive që të tre plagose në rëndë dhe dërgo në spitalin u shtarak, vetëm pak minuta pas më borritis në spital, nga plagët e rënda vdes e lezin, dorsa hoxja në koma gjatë gjithnatës dhe vdes sot në mungjes. Ndërsa Deliu i cili ishte i vetmi që ishpëtoj vdekjes në do dhe tente në spitali rrethuar nga policë dhe komisarati 3. Nga dëshmitë të dëshmitarve i gjithësheri mes stretërin dhe njësi pikërish pra në lavajit, pasi ata nuk një më parë me njëri tjetërin. Ndërsa një shtetas tjetër nga Berati është plagosur vetëm pak minuta më pas në qëndër të tiranës dhe vazhdo të jetë rëndë në spital. Me vraset e plagoset më të fundit, rendi në kërë qytetë të rënditët në të fund viti duke shtuar presidentët në skedarë të policisë për vitin që pëmbyllin.